si të duk paketa? Është një paket e plot, është një paket e bërë me nxitim, është një paket gjithë përfshirëse? Paketa në shumicën ndërmuese të saj është ka qenë e parashikuar më përpara në buxhetin e 2022-shit. Përse është diçka që u prodhua specifikisht për këtë situatë. Janë qenë gjëra që kanë qenë parashikuara, por megjithatë nuk është kjo problemi. Problemi kryesor në Shqipëri është funksionimi i ekonomisë në përgjithësi dhe jo mbajtja e njerëzve me bombone ekonomike, bombone financiare në rastin konkret. Çështja është që ne të kemi një ekonomi të shëndetshme, sepse vetëm një ekonomi e shëndetshme pastaj prodhon punësim. Edhe natyrisht ja del shumë mirë për përballuar krizat të këtij lloji, që në rastin konkret nuk është e varur nga qeveria, por është e rëndësishme që në situatën ku ne jemi për shembull, problemi kryesor është nuk është thjesht çështja e asaj çfarë vjen nga kriza, por mënyra se si shpenzohen parat publike. Për shembull, prandaj në rastin e protestës, përsi se natyrisht në mbështes protestën, mendoj që fokusi kryesor i protestës do të jetë në fakt jo tek kërkesa e zëvendësimit të tregut nga vendimarrja e qeverisë, por nga detyrimi i qeverisë për të hequr dorë nga gjithë koncesionet dhe nga koncesionet korruptive dhe PPP-t e famshme, sepse nëse nuk do të ishin këto koncesione, atëherë nuk do të ishte fare nevoja që të arrinë në këtë pikë. Janë pikërisht ato koncesione që i marrin frymën ekonomisë shqiptare, sepse janë gjitha dhëna me paratë e taksa paguesve. Nëse dikush sot i ulë çmimet në një mënyrë ose një tjetër, patjetër që e njëjta qeveri do t'i rrisë taksat dhe presionin fiskal mbi kategori të tjera. Mjafton të shikoni parashikimet e bëra në 5 vite të ardhshme, janë parashikuar mbi 600 milionë euro taksa shtesë. E kuptoj, do me thënë, si pas jush, heqja dorë nga koncesionet, do t'ishte një nga hapat që qeveria duhet ta kishte marrë, me gjitha të kjo nuk është artikuluar qartë paktën në kërkesat e qytetarve në protest, paktën gjatë këtyre ditve. Tjetër, qëfar duhet bëjë energjia? Qëfar duhet të bëjë qeveria? Dhe a ka të drejt Rama kur fletë për një detyrim të përmbushur ndaj qytetarve shqiptar, që po e përmend në fakt dit pas dite, për barën që ka marrë buxheti i shtetit, për mosrritjen, ose po themi mosrritjen e energjisë elektrike si fatur për qytetarët, një barë që ka mbajtur qeveria si pas ti? Jo, ekonomistët mund t'jo sqarojnë me sa të dua shemboj, mund t'jo them edhe unë shemboj të plot, Venezuela është një këtë shemboj, qeveria merë dhe vendosë se sa do të jenë çmimet. Kemi jetuar në një regjim të tillë në cilin vendosej saktësisht nga partia, nga shteti se sa duhet ishin çmimet. Rezultati i kësaj është kolapsi i ekonomisë. Sepse në momentin supozojmë që rriten çmimet, duke hequr pjesën e spekulimit, për që gjithsesi nuk është ajo kryesorja. Nëse i vendos qeveria çmimet në treg, në mungesën e gjithë informacionit që ajo ka, dhe pa aftësinë dhe pa përgjegjshmërinë e shtetit në parim, jo shtetit shqiptar, por shtetit në parim, tregu kolapson. Në keni parasysh rastin e Venezuelës, është eksportuesi i dytë i naftës, ka qenë eksportuesi i dytë i naftës në botë, vendi me rezerva gjigande nafte, në cilin qytetarët e këtij vendi kanë vështirësi të mëdha për furnizimin e naftë. Siç është edhe Friedmani, çmim Nobel në ekonomi i famshëm, nëse ja lën sa rast në dorë në administrim qeverisë, shumë shpejt do të kesh mungesë rëre. Kështu që zgjidhja në rastin konkret nuk bëhet duke kontrolluar çmimet, sepse dhe unë besoj që edhe vetë kryeministri e di shumë mirë këtë gjë dhe e ka shprehur përpara, u detyrua të heqë dorë nga ky qendrim për shkak presionit. Zgjidhja nuk është ajo, patjetër që ti mund të mbrosh me masat sociale kategori të caktuara që janë në të brishta. Por nuk është ajo zgjidhja përkundër se sjell në plan afatmesëm dhe afatgjatë pasaj probleme akoma më të mëdha se sa problemi që synohet që të shmanget ose të zgjidhet. Zgjidhen e thash më përpara, vetëm në rastin e inceneratorëve, taksa paguesit shqiptar janë vjedhur me qindra miliona euro. Këto janë shumë më të mëdha si peshë se sa çfarë lloj ndihme sociale mbështetje që mund t'i japë qeveria për raste të tilla krizash.